KMTV. I dashuri më shkriu si qiriu në shtratë. Bëra 20 vite martesë dhe tër kjo ko më shkoj duke për cjell burrin në rrugë tem dhe duke e pritur se kur po vjen. Profesioni ti prej shoferi ma nxiu jetën. Si për sharë, kur unë isha e nxehtë dhe më nevojitej burri, a ishte në rrugë tem me kamionin e ti autobat. Pas luftës, burri si kur vonoj më shumë në rrugëtimet e ti dhe gjithë një më pak vente në shteper, i nxirë katran. Do njëherë më shkon të mendja nësa i po drejtoj në kamion, opo një vetur luksoze. Ditë pas dite e javë pas jave, dyshimin në besnikrinë e ti, ndaj meje po shtohej. E bashkë me të, edhe dashuria e ndaj ti po zbejhej. Një ditë, derisa ishte në rrugë tem, unë i futa rrobat e ti në govat, sepse atë ko nuk isha makinë rrobash. Duke ja kontroluar gjepat, sepse jo që jam idiote, për është regull t'i kontrolosh gjepat pare se t'i fushtesh rrobat në ujë, sepse më ka ndodhur një herë që ja kam larë 1000 dinar të asaj kohe. Në gjep ja gjeta një prezervativ. Mbeta goj hapur vetëm mendoja se si të veproja kur ai të kthehej. Herët në mëngjes burri i botës u kthye në shtëpi. Për çudi ishte i pasur dhe kishte një dozë parfume. Ndoshta hunda e tij ishte mësuar me atë aromë, por nuk e ndjente. Por unë në hota më një herë. Bile kuptova se ai parfem ishte i femrave dhe nuk ishte nga ato që ne kishim në tualet. Edhe pse isha e zgjuar, nuk bëja fare zë për të parë nëse po më të më ngacmonte ai. Burri i botës u fut me kujdes në sratë që të më trazoj gjumin, me njëherë ja krisi gjumit. I shkreti ishte i raskapitur fare. Hirave të tjera kur vente më zgjante nga dalë duke mi futur këmbët në mes të mija dhe të më bënim dashuri të mrekullueshme, sepse dhe ashtu mua më pëlqen dashuria në mëngjes. Sa po u thillua në gjëm, unë ngrita dhe janë uhota dhe më shumë rovat, kur e vërtetova se përmbante parfum femrash. Në drek, u zgjua zëtnia dhe më kërkoj një kafe, ja sola si për herë përbash me kafen edhe kondomin. Ja merre këtë, se për pak sa nuk e ta kam futur në ujë, i thash pak sa me qërtem. Nuk është e mundur, nuk e di se nga doli kja. A ishte në gjepat e me u shpreja me habi, për fëtyra i humbi fare. Nuk kërkova sqarime, për vetëm se tregova se shpëtova nga uje, tjetër herë kujdes gjepat. I flesja si kur të ishte një dame vërtet. Në fakt, edhe unë jam e tillë, për fati ka dashur që të martohesha herët dhe të jetoja gjithnjë në krah të burrit. Unë nuk kam faj. Ditët në vazhdim hetoja se ai sillej më ndryshe, sikur e ndjente një bartë të rënd mbi supe, por unë as që jazija me ngujë këtë ngjarje. Thjesht sillesha sikur nuk ka ndodhur gjë. Por gjatë gjithë kohës u vërtetova se ai po luante lojën. Nga kjo ditë fillova të mendoja edhe për nevojat dhe knaqësitë e mia, pavarësisht nëse kjo do të ndodhte me të apo me ndonjë mashkull tjetër. Fundja kisha shumë oferta, por që asnjëherë nuk e kam ngrënë. Menjëherë mendja më ka shkuar tek një djalosh i cili ishte 20 vjet më i ri se unë, por që shpesh herë i lëpinte buzët kur takoheshim në tregun e perimeve apo në shitore. Do ta provoj me të, i thash vetvetes, edhe pse nuk kisha asgjë për të blerë, një ditë u vesha top fare dhe dola në treg. Sikur të më kishte përcjell frajeri, u gjan pra meje dhe në kontakt në por që bëra me shitsin, jam në banesë krejt vetëm sonte, po te më tha si hajdu djaloshi që shumë kohë me vardisaj. Tung luan që po bën ja ktheva, sikur të mos e kisha dëgjuar se çka më tha. Unë veç këtë desha të them sepse i ka të kryej një punë. Të pres në banesë apo të bie terri, tha shkurt frajeri dhe u largua. Nuk e kuptoja pse ky djalosh i ri më ishte lyer pikërisht mua, kur e di se ka shumë femra të gjeneratës së vet. Megjithatë, në përkohë më silleshin lloj-lloj mendimesh. Isha vështirë të luftoja dëshirën që pikërisht me të shtrihesha në shtratë, ndërkohë që fakti i besnikrisë ndaj burrit plot 20 vjet më frenon të fuqesha. Mendoja nëse ka çko, nuk i kam hyrë kësaj loje, s'po i hyej fare. Megjithatë, dëshira sikur mbizatrante, u ktheva në shtëpi dhe fillova edhe më tej të ballafaqohesha me ofertën që më ishte pranë. Në mbrëmje rreth orës 22 u përvodha dhe shkova te djaloshi em, që vërtet e dëshiroja, por mosha e tjere po thuaj se djali em dhe fakti që kur nuk kam qenë me një mashkull të huaj, më ka kishte penguar të takohesha. Sapo jam ofruar derë sa jo hap, ai më kishte pritur krejt kohën në derë. O zot, sapo e mbyll derën, më ka rrëmbyer aq fort sa që ndjeva lekësh në duart e tij. Kjo ndoshta është histori e tërshme, po ja që më ka ndodhur. Fundja, burri em ka fajet. Kur nuk do të shlyeja atë kujtem, i cili më ka ndodhur nga dashuria e Luanit ndaj plakave,
dhe dëshira ime për të prietuar diçka të këndshme. Pasi që kuptova se po më tratën të burri, vendosa edhe unë shtja ktheja. Prandaj asnjë femër apo mashkull nuk e akuzaj. Nëse dhe frehen, duke ndjerë dashuri reciproke, njerëz jemi edhe pse jemi të martuar, mund të dashurohemi pavarësisht që kemi dikë afër. Luani me ktheu edhe një herë në zemër ndjenjen për të cilën ka menduar se ka marrur fond për mua. Nuk e kisha ditur asnjëherë që kisha ndjenja të forta për një mashkull tjetër, pasi burri im nuk më ofroi të gjitha ato që një kohë të gjatë. Ai kishte qenë duke filtruar me dikë tjetër. Mua më thante se ishte një shofer autobuzi, por ai në fakt ishte një shofer i një limuzine të një gruaje të moshuar e cila kishte para dhe pasuri shumë të madhe, i cila e kishte ofruar edhe burrit tem një jetë shumë të mirë nëse do të qëndronte me të dhe pas vdekjes së saj e gjithë pasuria do t'i mbetej atij. Një ditë nuk durova dhe i thash burrit tem se ti po më tradhon, duke mos e ditur ai se çfarë kisha bërë dhon pas shpinës. Unë e vazhdova lidhjen time me Luanin edhe për disa herë të tjera, pasi vetëm ai më shprente të gjithë atë që kisha brenda. U aftua burrem dhe me tregoi për rasin se çfarë kishte ndodhur. Më tha se duke vozitur autobusin, një ditë hasa në një market me një grua të moshuar. Dhe duke bërë pagesën mua munganin 2 euro. I thash të me këthente t'i shka shoferja, por ajo këm gullje zonja më bra pa me e tha se unë do të t'i japë. Nga të më tha se do t'a pim një kafe së bashko. A të filluam të flesnim në kafeni për historin tonë dhe si unë punoj një shofer autobusin dërsa ajo kishte pasuritë të pruar. Asaj kishte vdekur burri dhe nuk kishte asnjë fëmijë, por kishte pasuritë madhe që i kishte lënë burri. I tregova se nuk kishte kushtet as të mira dhe e më tregoi se kishte një pasuri shumë të madhe. Më tha eja që të punosh në shtëpinë time si shofer i ime. Me qef pronova, por nuk munda të tregoja me njëherë, pasi nuk e dija se çfarë do të ndodhte më pas. Ajo më tha njëherë se nëse bëj dashuri me të gjithë pasurinë do malja mua pas vdekjes së saj. Nuk i besova as pak, edhe pse lakmova në pasuri. Në atë moment më tha që të shkonim te noteri dhe ta qisnim të gjithë pasurinë në emrin tim. Nuk i besova syve, por e parë se kur në shkroi gjithçka. Dhe noteri më tregoi se gjithë pasuria mbetej mbi mua momentin që do të vdes plaka. Në atë moment dhe unë vendosa ta bëja të lumturat për një kohë. Ajo kërkon të shtë bëj me mua vetëm një herë në javë edhe nuk ishte as pak epshme, sepse nuk ishte plakur dhe nuk ishte mëndjenja për as një mashkull. Për në atë moment, kur më tha se do ma lërtër pasurin, unë mendova që t'ja merja pasurin, pasi ajo ishte moshës shumë të vjetër dhe e dija se nuk do të jeton të shumë gjatë. Nga i moment, unë u bëra njeri ju më i pasur. Dita ditës, presa të të tregoja këtë lajmë edhe pse e dija se do i dhnoheshe shumë e mua. Për fati deshte kështoj që ne i të bëjmë të ljumë të një ditë. Nëse kam bërë mirë që i kam treguar gruas, bëjë një video në like. Faleminderit shumë.